Profesor, nesër Vllaznia-Laçi, një tjetër emocion në Loro-Boriçi. Fitore, not Damien. And we are working for this big challenge because we know about the importance of this game. Jena duke punu për ndeshjen e nesërme sepse dini se sa e rëndësishme është ajo. And of course to understand to prepare our players with a good setting. Edhe me kuptu që duhet mi përgatit lojtarët nesër sa më mirë. And we have some issues what we have to solve. Kena disa probleme që na duhet përmirësjell. No complaining about the situation. Por asnjë justifikim për situatën. We will have a competitive team tomorrow on the field. Do të kena një ekip kompetitiv nesër në fushë. And of course to have in the end finally a good result. Edhe normal në fund që të kena një rezultat sa më të mirë. Coach, tomorrow injuries, what is happening? All these story of things that it will be faster, but now Iago is still it's now new injury. That's what we have to deal. A lot of injuries. Kjo është ajo që duhet ne përballu me shumë dëmtime. And I mean we know that in these times we have to be careful, but still we can't avoid this situation, and with missing of many players, we have tomorrow how to say a hard force, and to take the responsibility for that players what we have and not to think what we don't have. That's why it's very important to give the players they are available a clear mindset and the opportunity. Of course, for some players they maybe didn't play so much in the past, to give them the confidence that they are able to implement our settings pretty good. Kjo është një mundësi po ashtu edhe për lojtarët që nuk kanë luajtur shumë gjatë gjithë sezonit, që mund të marrin minuta dhe që mund të tregojnë veten e tyre, por siç erdhi situata ju e dini që kemi shumë dëmtime edhe por nuk do na më justifiku me këto lojtarë që mungojnë, dona që lojtarët që do të jenë fushë të arrijmë të implementojmë sa më mirë detyrat që kemi në sëritje, sepse jemi me gjys forcët. And personally, without Stoja, without Juric, without Purisha, so now without Iago, of course without Ruda, I mean there are defenders, what is especially players and standard players for us. And now we have to find a proper team for tomorrow who is able to have a good pressing, and that's why we have to understand how we have to play in defending against Laçi, because the coach, they brought a variability in their game, very variable, very flexible, and to understand to don't open the center. That's why I mean we can speak about what we don't have on board. Guys, I want to speak about players what we have on board. Me mungesën e Stojanovicit, Juric, Iago dhe Gorishta, siç e dini, janë katër lojtarë që kanë eksperiencë në mbrojtje, edhe do të jetë normalisht e vështirë me mungesën e tyre, por ne do të mundohena që gjatë sëritjes sot me të arrijmë gjejmë një mleçën që do të jetë sa më kompetitive, të bëjmë një pressing të mirë edhe të mos lejojmë qendrën. Po ashtu edhe Gruda si një lojtar sulmues, do të njihet mungesa e tij. Gjithashtu e dim se ekipi Laçit që pas ardhes trajnerit ka bërë një lojë shumë variabel, edhe është një ekip shumë fleksibël, edhe do të mundohena që të japim më të mirë nesër për të marrë 3 pikë. Besoni? And for us, I mean, we have also to understand to give our players opportunities to grow up in a proper way to play here in the Super League. And we know that it's a tough competition, but that their players get used to deliver every single game. And for me, Salah is an essential player in the center, because for me, we have to put as a center back. For me, both doing a pretty good job. And Delio, who was for a long time injured, he bounced back with his experience, and these boys has to manage, the team through the center pretty good. Besoni me gjithë këto? Siç e dini,
Sala dhe krymi janë dy lojtarë që kanë eksperiencë qendër, dhe janë duke bërë mjaft mirë. Krymi për momentin do të luajnë rolin e qendërmbrojtësit, Sala do të jetë mesfushiorin e qendrës, po të dy janë të bëjnë një punë mjaft mirë. Po ashtu kemi edhe De Leon, i cili kishte për shumë kohë ishte i dëmtuar jashtë, edhe me eksperiencën e tij arriti për mu kthy duke bërë shtyllë kryesore e ekipit, ku shpresojmë që edhe nesër mund të japim një rezultat mirë me këto 3 lojë. Besoni se mund të arrini 3 pikë? You think that we can have 3 points tomorrow with this a lot of injuries? I mean, we are all the time convinced because we know that we are strong, and I don't think so that we have to show any concerns when we are preparing games. That's why I tell you all the time we have to be in balance to understand here in Vllaznia. Of course, we go in targets to win our games, to understand which players we have on board, and still we are competitive. And tomorrow is a big challenge for us, and I want that we keep it in a professional way. So to be proper in our settings, to be effective in our game, and of course to defend pretty good with all players that are on the field. Nesër është një nesër shumë e fortë ku duhet me përmembrojt me gjithë lojtarët që kena në lojë, me pas një balans me sulmit edhe mbrojtjes, por normal siç e dini, Vllaznia ka objektiva që çdo nesër shkojmë për 3 pikë, edhe e dina se jena një ekip i fortë, kështu që prandaj ne shkojmë për atë. You have fear about Laçi because they beat us 3-1, and since they come, the new coach come. Since the new coach they come, they have stopped a lot of big teams like Dinamo and also other teams. I mean, we have big respect. Kena respekt për Laçi, for all opponents in Super League. por gjithashtu edhe gjithë kundërshtarët në Super League. Everybody has an idea, and yes, I see improvements in Laçi's game. Kam po arritje tek neshjet e Laçit. And to understand how we have to take the approach against them and how to play against them, and to understand that we had a different player occupation and position occupation in Laçi, with also a lot of missing players, and that's why we have to understand it's another match, it's another opportunity, and it's a pretty good challenge, you know, and a battle to be really, really good 90 plus minutes prepared for Laçi, because we showed in Laçi also good spells, and then we break down in a stupid way. So, and that's why we have to prevent this tomorrow. Nesër duhet me paranalu mënyrën se si ne humbëm neshjen me Laçin, sepse në neshjen atje kishim momente mjaft mira, edhe në pjesën e dytë ram, por këtë gjë duhet mu parandalu, por gjithashtu ne duhet me ditë që siç thamë kemi respekt për gjithë kundërshtarët, edhe Laçi me ardhen e këtij trajnerit ka bërë shumë gjëra të mira, kështu që nesër ne shkojmë vetëm për 3 pikë. Diferencë e vogël mes 4 ekipeve të para. Gara e A fortë. small difference about as the first 4 teams. It's strong. Looks like that. I mean, it balances out top in Super League. Është e balancuar But në Super League. we can't feel comfortable in that situation. Duhet për me pas rehati, In the top 4, që and të jemi në everything katërshe. comes easy. edhe çdo gjë vjen sa më thjesht. Nothing comes easy. We have to fight for every single point. Do të më Also luftu për çdo tomorrow, pikë. to stay in that group of the top, and that's why hard work. Do mjaft punë që të rishmoj. Fitoria me përmbysje me Elbasanin dha një entuziazëm në skuadër, por edhe në rast e tifozëve. Pikërisht për këto dy të ju i keni përgëzuar që ka ndihmuar skuadrën për shkuar fitore. Mendoni se do të jenë të shumtë nesër, nëse luhet edhe në orën 16, një orë e përshtatshme? I mean, I address to our tifosis all the time a big appreciation. Unë gjithmonë falenderoj tifozët. And still with heavy rain, they support us. Për përsëri me modin si ishte neshën e kaluam, And of course, ai ishin në stadium, of course, we need them also tomorrow. po ashtu na duan ato edhe nesër. And hopefully we can catch together, a victory. Edhe shpresojmë që gjithë bashkë arrijmë të marrim një fitore. Now it's the last time of the year and it's near the transfer market, and how is the relation with the Tefik? Do you think that we will get a gift from him and from the president, maybe to get any new player who can make the difference in January? We are working on that. Po jena duke punu për gjithë e lojtarëve. What he's doing all the time, the message. Kjo është ajna që duke bë, Improve the team, do na përmerrit ekipin.
and to bring a striker. Do të bëjmë një sulmues To release a little bit also Bekim. që të lirojmë pak bekimin. And I mean we have targets and we want to keep them Kena objektiva, so as close as possible. dënojmë ato sa më afër nesh. Reinforcements all the time welcome. Por and about the relation with Tefik, how is the relation with? Yeah, fine. You know, we are Jemi professional. mjaft mira, jemi profesionistë. And we are discussing, you know, every day what we can. Çdo ditë jena duke diskutuar çfarë mundun na me bë, si mund të arrisim ekipin. Of course, it's normal that when we have targets, you know, Është normale discussions, që it's normal. kur kena objektiva, kena diskutime, belongs to the mindset. bëjnë pjesë I'm happy to have him here. e futbollit edhe jam i lumtur që e kam atë këtu. Suksese.